shkojnë. Sa të shkojnë? Mosha. Sa të shkojnë? A di sa shkojnë ata? Ti do shqip fare. Shqip. Ata shkojnë 90.000 lekë sa marrë pensionin. Edhe unë Pra, të shi, njëri pension ikën. Unë ikën i pension, edhe unë do haj naje në me A i ti bëj do unë se ka fëmijë, po unë që s'kam fëmijë 81 vjeç, Ashtu. S'ka njeri, Ai s'ka, ai s'ka, ajo vetëm. Duhet përpijet. Ajo vetëm, s'ka. Taksët mi don, ilaçet duhen, unë shkoj pa gjeta një gjo me hangë mirë zgjedhe, hu që i ku i haj bukë thot. Ashtu. 34 vjetë kom punu. A ndjove? E kuptoj. Edhe të gjithë tallëm në mu se të gjithë këtu, që shefti këto kodrët, ja janë këto këtu, e deri në kryluzje, kjo dorë i ka bo gjithë 36 brigata. Plus ujtin që e kam marrë nga Gërmoni, e kam pru prap në Lekaj, 36 brigata ke pas drejtë. 36 O bo brigata. masivi, o bo masivi të racë. Punosh ka që ky po. Edhe të mosh 100.000 lek, 100.000 lekë. Unë kërkoj që, themi o Zot se s'me shpirt dhe noa, se s'jetoj do. Jo, se është e dhimbshme. Që thona vallë me. Se trisht. Faleminderit për televizionin ju që na kujtoni pa që na dhat një Sa të keni zë, ne do të vim t'ju ndjekim.